Je, nuk të kanë mërzitur asnjëherë? Jo. Në të tërë fëmijët, veç mua nuk ma kanë prish ndonjëherë qejfin. Të katër që jemi, veç mua nuk ma kanë prishur qejfin ndonjëherë. Në asnjë lloj momenti. Po si ka mundësi, pse ty jo? Të kanë mbajt me hatër. Po ndofta, se do më bënin bari. Po të tjerët pse s'donin të bëheshin bari? Po s'donin se korat ashtu ishin. Atëherë ishin edhe një çik njerëzit më hallexhinj, edhe hë të lëvizim tutje, hë të bëjmë tutje, po sot dhe këtyre u ka ardhur shumë vlerë e madhe, faktikisht. E drejta drejtave u ka ardhur vlerë që nuk ke nevojë të punosh as në një lloj vendi. Dhe me këto çmime që janë sot, prap ato vlerë kanë shumë. Patjetër. Dhe të lënë shumë vlerë. Patjetër. Dhe jemi shumë të kënaqur në krah. Shiko, ti në fund të ditës jeton i lirë, Po. Edhe punon i lirë. Po. Qumshtin ta mbledhin. Po. Tregun e ke. Kjo është ngritur qumshti këtu, është ngritur vetëm në Erzeni. Po pse është ngritur vetëm? Sepse Erzeni ka ardhur me një çmim, pavarësisht edhe Erzeni e ka ulur pak, se erdhi me një çmim tjetër. Po mirë. Gjithsesi prap mirë. Po çfarë i intereson një çobani? Një bariu? Çfarë të intereson ty? Çmimi? Po. Tjetër? Të paktën çmimi dhe tregu të jetë i saktë. Dhe të paktën në anë të tjera pasaj se s'mund të hymë në politikë. Po jo, s'ka problem. Si e mendon ti, si e beson ti, se ti je hallexhiu. Dhe në radhë tjetër, sikur në shteti, sikur të kishte ndihmuar dhe në çik, do ishte jo në çik, po të ndihmonte tamam. Sa mendon ti që duhet ndihmonte? Të ndihmonte të paktën diku të jepte një 30 që për delen, po mos 30 20. Apo edhe këto që jep prap më rregull, por Sa të jep tani për dele? Nashti e kam bërë 15, nuk u dalin kurrë se unë hedh 60.000 lekë për delen. 60.000 lekë të merr ty një dele, ë? Po. Me 60.000 lekë një dele. Që ta ushqej tamam. Për muaj. I për vitin, sezoni i tërë i vitit. Se lera mbushet gjatë dimrit, na shirat, na bora, dhe mbushen. Po. Qysh është bërë një lerë në mal të Trepeshinës. Po. Është bërë lerë e madhe, shumë lerë gjigante. Unë s'e kam parë, po më kanë thënë. Vetë, shumë lerë e madhe. Atje kanë bërë punë me tërmend. Në një lerë. Po atje s'mund të vej një kope që në fund fare që është, të vej sipër se ai do një ditë rrugë lart e një ditë poshtë. Lagja jonë ka pasur shumë kope dhe të tjerë, po dhe kjo lagje shumë këtu. Me ça janë mbajtur? Vetëm me shitje qumshti? Me këto mi, me këto jemi mbajtur. Qumësht, mish. Me tokat dhe me këto që i punonim, sot s'i punon as dikush i tokat me. I kanë lënë. Kush ka mbjellë një ulli? Ne këtu jemi sot jemi dy po kope. Pse nuk e punojnë tokën? S'kan interese me. Pse? S'kan, sepse nafta ka vajtë zënë rafiu. Doktorat kërkojnë shumë lartë. Për shitur shumë vështirë ta t'i shesh. Po të paktën mos s'do bënë për shitur, po do bënin për vetë tyre. E ke menduar të krijosh familje apo? Po familjen çdo lloj djok, çdo lloj njeriu ne i thonë i thonë që familja është çdo lloj diçkaje. Në atë parë veç familja është. Pa te familjen janë çdo lloj gjëje më rregull. Po pa te familjen. Kush nuk do që të krijojë familje? Bëhet e mërzitshme dita ndonjëherë këtu? Ka, çdo lloj pune ka mërzitjen e saj. Ça të mërzit ty këtu për shembull? Po, në moment në një lodhje, në moment në një diçka që mund të ketë, kupton? Ka, çdo lloj pune ka mërzitjen. Nuk ka punë pa mërzitje. Po jo dhe sa e bëjnë aq të vështirë. Nuk është. Aq e vështirë nuk është. Se unë ja sot me ty jam ulur po rri këtu. Po. A është. Një dikush tjetër që bën për shembull ndërkohë që rri shef bagëtitë? Unë këtu? Ë. Do rrija një thash qysh thash dhe edhe lexon një libër. Edhe mund të lexoj një libër dhe mund të merrem me telefonin, po zakonisht iki dhe në shtëpi. Lahem shplahem, ja fus gjumit 2-3 orë, ngrihem vi prapë këtu. Marr dhe në një libër lexojmë. Ça libri? Në këto Faktikisht unë lexoj në këto të teqeve. A, libër teqeje? Po. Jo se kam blerë vetë një libër, po thjesht ka plaku, se unë plakun e kam myhyp. Ça ke? Myhyp teqe. Ça është myhypi? Besimtar. A, okej. Okay. Mos të kanë kënduar ty më? Po edhe ndofta. Ku mund ta di? Gjëra që bëjnë vaki mund të jenë. Edhe mund të ndodhin, Po edhe mund të ndodhin. I beson këtë? Beson sepse... E beson magjinë? Jo magji, s'janë magji këto. Nuk janë magji këto. Ndahen magjitë, ndahen këto, kjo është fe bektashiane. Jo, po këto, e kam fjalën uh, yshtjet. Nuk thjesht... Këndimet. Jo, unë thjesht unë besoj vendin. Vendin, ë? Kaq.